Edhe pa kohë mbeten nga mbyllja për dorëzimin e aplikimeve për drejtorin e ri të përgjithshëm policisë së shtetit, të marrim më shumë informacione nga gazetari Merin Maçi pikërisht për këtë proces. Merin, mirëmbrëma. Sa aplikime janë dorëzuar deri në këtë moment? Në ditën e fundit të afatit përcaktuar nga Ministria e Brendshme për të gjithë të interesuarit me gradën drejtues në radhët e policisë për postin e rëndësishëm, atë të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, duket se orët e fundit kanë gjallur interes të disa prej kandidatëve, të cilët kanë depozituar platformën e tyre dhe gjithë dokumentacionin e nevojshëm për të bërë pjesë e kësaj gare. Ditët e fundit të këtij afati të përcaktuar në një udhëzim Ministrisë së Brendshme kanë qenë disi aktive sa i takon të gjithë të interesuarve, ndonse nga ana e Ministrisë së Brendshme nuk jepet informacion zyrtar sa i takon aplikimeve të deritanishme, burime jo zyrtare i thonë TV Klan se janë mbi 10 kandidatë të cilët kanë shfaqur interes për postin e rëndësishëm, pra në krye të policisë së shtetit. Vetëm pak orë na ndajnë nga përfundimi i këtij afati dhe mbetet për të parë nëse do të ketë edhe të tjera aplikime, ndonse numri deri më tani po mbahet tejet hermetik nga ana e përfaqësuesve të Ministrisë së Brendshme, të cilët do të udhëheqin këtë proces edhe pas përfundimit të dorëzimit të kandidaturave. Ditën e nesërme nis puna për komisionin e posaçëm, i cili do të merret me vlerësimin e kandidatëve në garë. Ky komision do të jetë i përbërë nga një zëvendës ministri i brendshëm, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme dhe kreu i agjencisë mbikëqyrjes policore, i cili do të bëjë një vlerësim të gjithë kandidatëve duke e bashkangjitur dhe një vlerësim me pikë dhe mbas njëri prej kandidatëve të rankuar me më shumë pikë në garë do të përzgjidhet nga ministri i brendshëm me dhe emri i kandidatit do t'i propozohet kryeministri, i cili do të aprovoj më pas këtë emër duke i dhënë edhe postin e rëndësishëm atë të drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit. Mirë, ishte një sqarim shumë detajuar i Merin Maçit, gazetarit tonë që na solli këto informacione, ndërkohë kthehemi në studio tani.